Unë vërtet flas nga një ekran çdo mbrëmje, por unë nuk shikoj përpara me kaq shumë njerëz. Unë shikoj vetëm një kamerë, asnjë gjë tjetër. Kështu që prania juaj më tram pak në fakt. Më tram edhe në kuptimin se këtu ka historian, ka biograf, ka njerëz që kanë shkruar për fajkonizëm dhe për figurat e tjera. Kjo më vënë një pozitë pak të vështirë. Megjithatë unë desha të them që ne kemi zgjedhur në si kopertinë të këtij libri dhe bujari me stafin e tij kanë përpunuar shumë punë, mua m'pëlqen. Një fotografi të Faik Konicës në 7 prill 1939. Kjo fotografi është botuar në gazetën New York Times në 8 prill, ditën tjetër. Dhe nuk është ribotuar më. Kjo është hera e parë, domethënë që ne po ribotojmë, po e sjellim përsëri këtu. E fillova me dramë, në fakt, dhe kjo është një ditë, ishte një ditë dramatike për Shqipërinë, 7 prill 1939, dita e pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste, sepse i gjithë libri në fakt është një dramë, është një përleshje. Një profesor i shquar shqiptar, Christoph Frasheri, më ka thënë në telefon, se unë intervistoja shpesh për këtë libër nga Washingtoni, më ka thënë që të shkruash për Faikonizën është një punë shumë e sëkëlldisur. Në fakt unë u trondita pak kur më tha këtë, por unë i hyra kësaj pune të sëkëlldisur si një i çmendur, si thuash, edhe kërkova në të gjitha arkivat e mundshme që ka Amerika. Kërkova kryesisht në arkivin kombëtar amerikan ku ruhen dokumente që janë të pabesueshme dhe unë nuk mund ta besoj që kam qenë i pari që kam shfletuar ato dokumente të panjohura. Kam kërkuar në arkivat të tjera në Boston, në kishën e Shën Gjergjit, kam kërkuar në New York, në arkivat të tjera më pak të rëndësishme, kam kërkuar sidomos në bibliotekën e Kongresit Amerikan, që është biblioteka më e madhe në botë me sa di unë, dhe aty kam gjetur gazeta të vjetra të gjitha viteve, duke filluar që nga vitet 20 e deri më vonë, do më thonë vitet 20 dhe 30, dhe jam mahnitur nga diçka. Si është e mundur që gazetat asaj kohe kanë shkruar kaq shumë për një shqiptar, për Faikonizën? Unë kam ndier një emocion të jashtëzakonshëm kur i shfletoja ato gazeta dhe shikoja që shkruhej kaq shumë për këtë njerëz. Po pse shkruhej kaq shumë për këtë njerëz? Shkruhej për dy arsye, sepse ky ishte një figurë jashtëzakonisht e madhe e shqiptarëve. Ai njihej thjesht me emrin Faik, nuk njihej me emrin Faikonica midis shqiptarëve. Qose ti thoshe Faiku, dihet se për kë ishte fjala. Bile një miku im thoshte emrin ti duhet ja vësh librit Faiku, thjesht Faiku. Sepse kështu është njohur ai atëherë nga të gjithë shqiptarët. Po bujarin këshilloi jo, ta bëra Faikonica po. Ky ishte njeriu erudit i Amerikës dhe ishte një nga diplomatët, në mos ndoshta është diplomati, por unë nuk e kam zakon të egzageroj shumë. Diplomati më i miri i Washingtonit, nga të gjitha pikpamjet, nga i mësonin të tjerët, vinin, mësonin nga Faikonica. Ky njeri dinte për historinë, dinte për historinë e Shqipërisë dhe për historinë e botës, ai mund të fliste për çdo shtet të botës. Mund të fliste për historinë e Anglisë, të Irlandës, të Italisë, se ku diun. Merrte vesh nga veshjet, jo vetëm nga veshjet shqiptare, por nga veshjet nga gjithë bota. Ky njeri tha, fustanella është shqiptare, tha, nuk është greke. Greket e kanë marrë nga ne dhe argumenton. Thot, greket e morën fustanellën nga ne dhe e shkurtuan dhe e bën të shëmtuar. Ky njeri dinte të fliste për muzikën, ai ftohej në qarqe të ndryshme të Washingtonit dhe un kam parë nëpër gazeta Faikonica flet për muzikën. Por çdo ky që flet në Washington për muzikën, kjo ishte një habi për mua, ka qenë një gjë habitshme. Pra ishte një erudit, ishte një njeri jashtëzakonshëm. Këtë e dinin të gjithë, e dinte sekretari amerikan i shtetit, ble pasaj zyrtarët më poshtë ti. Cilët ai kishte miq, ai shkonte i takonte se kishte fare problem. Ky njeri ishte patriot mbi të gjithë, ai është zbulusi i flamurit të Skënderbeut. Ai është njeriu xheloz për Shqipërinë, ishte xheloz. Ai nuk duronte dot një fjalë të keqe për Shqipërinë. Dhe e dyta, në atë kohë s'kishte telefon celular, po ai dinte të komunikonte shumë mirë me njerëzit, me telefon të zakonshëm. I merrte në telefon shqiptarët kudo që ishin nëpër Amerikë, i fliste fjalë të mira për vendin e vet. Ishte patrioti tipik shqiptar.
thashtë që ishte xheloz. Ishte xheloz sepse kishte frikë se mos Greqia merrte Shqipërinë e Jugut. Ai ka bërë një ese të famshme që këtu në Shqipëri ka kaluar si pavën re, quhet Sfondi i konfliktit italo-grek, duke si një broshur pro-italiane dhe anti-greke. Në fakt është një argumentim i shkëlqyer se përse çamëria i takon Shqipërisë. Dhe teza tjetër, Epiri është shqiptar. Dhe ka qenë shqiptar gjithmonë. Këto janë vetëm disa aspekte, unë nuk mund të përshkruaj dot të gjitha, por libri ka dhe një dimension tjetër që mendoj se me atë kontributin tim modest unë kam shtuar, dhe ky është dimensioni i Faikut si njeri, si një qenie njerëzore. Ky njeri ishte tepër njerëzor dhe unë kam pasqyruar këtë. Unë kam treguar këtu se si jetonte. Thonë që Faiku ishte një aristokrat. Me të vërtetë ishte aristokrat, por në kuptimin e mirë të fjalës. Ishte aristokrat sepse donte që duke u veshur mirë, duke ngrënë mirë dhe duke folur mirë përpara të tjerëve, ai do të ngrinte Shqipërinë, tu s'ka asnjë gjë të keqe duket. Faiku mburte shumë zogun. Edhe disa njerëz e kanë parë si servil, si lajkatar. Në fakt ai ka patur disa kontradikta me zogun, në fund ata u pajtuan derisa kur vdiq Faiku në 15 dhjetor 1942, zogu dërgoi një kuror shumë të madh. Dhe un kam gjetur në një arkiv të Londrës se zogu do shpëruar për vdekjen e tij më shumë se sa për vdekjen e të vllajit, për vdekjen e Faikut. Pra, Korniza me zogun kam patur mosmarrveshje, kam patur në një periudhë ai e mburte shumë Kornizën, zogun, por kthej fliste jo mirë për zogun, domethënë brenda për brenda qargjeve shqiptare. Por në publik ai e mburte zogun shumë dhe shumë njerëz e kanë quajtur lajkatar. Ç'është ky njerëz që e ngren në qell këtë njerëz? Dhe ai e bënda atë për një qëllim të vetëm, sepse zogu përfaqësonte shtetin shqiptar që po konsolidohej. Dhe Faiku dëshironte që njerëzit në botë të merrnin vesh që ka një shtet shqiptar, ka një entitet shqiptar, ka pa tjetër që ka një kom shqiptar, por ka dhe një shtet shqiptar që është duke konsoliduar. Dhe ky shtet ka një ka kreun e vet, që është mbreti. Kjo është e vetë një arsye. Si thash në libër kam mjaft dramë, për shkruajnë edhe marrëdhëniet me Nolin, të cilat kam padur ulje ngritjet e tyre, unë këtu s'kam bajtur anën as të Faikut dhe as të Nolit. Faiku e quante Nolin bolshevik, e quante komunist. Dhe ai nguli këmbë në një moment që Nolit mos vinte fare në Shtetet e Bashkuara, dhe zyrtarët amerikanë filluan ta përkrahin idenë e tij. Pse duhet të fusim një komunist në Shtetet e Bashkuara? Po sa do të acaruara ishin këto marrëdhënie për një periudhë të ngushtë kohë, ata të dy u bën miq dhe miq shumë të mirë, miq të jashtëzakonshëm. Të gjitha këto përshkruhen në këtë libër, i cili besoj se do t'ju pëlqej. Dhe më kaq po e mbyll, më falni që u mbajta kaq gjatë. Sipas mendimit tim, njerëzit nuk kanë ardhur më shumë për librin, sesa kanë ardhur më shumë për Faik Kornizën, sepse ky është procesi i rikthimit të Faik Kornizës tek populli i vet, i harruar prej 5 dekadash. Faik Kornica filloi të rishfaqej në Shqipëri në fillim të viteve 90 pas demokracisë. Unë mendoj se kam dhënë një kontribut modest që ai të rikthehet më shumë tek shqiptarët, të cilët e duan kaq shumë dhe që ai donte aq shumë. Për të shkruar këtë libër më janë dashur rreth 2 vjet, edhe kam marrë me shumë pasion këtë për dy arsye. Së pari sepse ai ishte një erudit i madh, një njerëz i madh i kombit shqiptar, dhe që në Washington unë kam përjetuar vetë, kam parë vetë se sa shumë njihej në qarqe diplomatike, dhe së dyti dhe më e rëndësishmja se ai ishte një patriot i madh. Kur isha në shtëpinë time afër Washingtonit duke shkruar këtë libër, ishte një mbrëmje. Unë mendova se nuk do ta kuptoja kur Faik Kornizën pa shkuar në Kornicë, atje ku ai kishte lindur dhe pa gjetur shtëpinë e tij. Sepse mendoja që kjo do më jepte një shtytje emocionale për ta bërë librin më të mirë. Dhe ashtu bëra, mora avionin, erdha në Shqipëri, nga Shqipëria shkova në Kornicë. Atje gjeta, rizbulova shtëpinë e Faik Kornizës, bëra qindra fotografi. Zbulova që kjo ishte me të vërtetë ajo shtëpia e madhe që Faik Kornica ka përshkruar tek
revista Albania. Për fatë kejgjë, ajo sot është shkatruar. A ka libri juaj tinglim aktual? A do të gjej lexuesi përqasje apo paralele të politikës të kohës kur jetoi Fajkonisa me politikën e sotme shqiptare? Kur unë kam shkruar të libër, nuk jam nisur për të dhënë mesazhe për lexuesit, sepse lexuesi është shumë i mençur dhe i kupton vetë gjërat. Unë nuk jam përpjekur që t'i jap këto mesazhe në mënyrë eksplicite, të them që kjo vlen për politikanët, diplomatët e sotme etj. Etj. Por unë mendoj se aty këtu ka mesazhe. Ka mesazhe për shembull që të tilla Fajkonisa e kishte zë të madh korrupsionin. A është ky një mesazh? Ndoshta është një mesazh. Ose Fajkonisa ishte një diplomat i shquar. A është ky një mesazh se si duhet të jenë diplomatët tanë në botë? Ndoshta është një mesazh. Dhe një përkufizim të fundit fare, ç'ishte pra Fajkonisa? Fajkonisa ishte njeriu erudit i Shqipërisë, që nderoi Shqipërinë, ishte ambasadori i shëtitës, ishte reklama shëtitëse e Shqipërisë. Mbi të gjitha ishte patriot i madh. Fajkonisa shpalos edhe një stil të jashtëzakonshëm, të këndshëm, i cili dhe çdo gjë e tij lexohet me kënaqësi. Ilir Konomi, edhe ai është një stilist i shkëlqyer, ka shkruar një libër të bazuar në dokumenta, por në të njëjtën kohë të shkruar shumë bukur nga ana stilistike dhe çdo gjë do ta lexoj, do ngelet i kënaqur, jo vetëm nga lënda, nga materiali dokumentar që do gjej aty, por natyrisht edhe nga kënaqësia që do ndjej për një vepër të shkruar vërtet bukur. Unë të lidit falenderoj shumë, unë nuk do jap këtë si një kompliment, por vëmendja juaj e përhershme në promovim të mia të kolegëve të mi në panajrit, është i gjë që juve ju dalon dhe unë ju falenderoj për të. Këte e bën me mjaft kënaqësi televizioni shqiptare, Kanadas, pasqyra shqiptare, dhe ne që jemi përfaqësuesit e ti këtu, e bën me shumë kënaqësi këtë lloj ekspozimi të punës suaj në përmjet shpisë botuese të suaj. Mua më kanë telefonuar që ne, sigurisht që kishin gjë shumë ekzushme, është pak larkë, ne do donin të ishim dhe atje, ndoshta edhe me kadrem në i ditë. Këto në aksione që do në marrë me i farë vendosëmërie, po themi, sipse, si që patë dhe ju, është diçka shumë e bukur, shumë njerëzore, që të kuptoni se njerëzit kur afrohen pranë një libri i cili atyre u transmeton mesazhe të tilla, edhe atmosfera ndryshon nga ajo e përditshme jonë. Jam i sigur që edhe mira e emigrantëve në Kanada që janë, ai ka emigracioni shqiptar për nga kultura, po them, do të ishte vërtet një kënaqësi të ishin pranë tyre, por nuk e di, ndoshta e nëjdi këto distanca edhe do të shkurtohen, e do të vinë.